Tërmeti 26 nëntorit, nxori të pabanueshëm disa pallate dhe banesa, duke lënë të pastre 10 familje në Laç. Kjo është ajo çfarë ka mbetur në lagjën numër 4, ku sot siç e shihni 7 pallate tashmë janë shembur për shkak se ishin shpallur të pabanueshme. Pjesa më e madhe e banorëve që jetonin në këto pallate, që tashmë janë shembur, janë strehuar në hotele që ndodhen në Shëngjin, por ka edhe banor të cilët shprehen se nuk u është ofruar as edhe një çadër. Kam hik 4-5 herë ke bashkia. Ka vllai i vil thonë na jo kaluit, nuk e kanë vujt në zormer me pa. Detrat i kam kret, unë ta një flej makinë. Më thonë atë donima, ja, du i flej qatër për fmitë e mi. Sa në tartë familjës ti? Unë jam veti pesti. Tre fmitë i burë e gru. A, si gjatë se ka vujt më zormë shteti. Në bashkinë e Kurbinit, për shkak të dëmëve të konsiderushme, përveç shpallateve dhe banesave, i pabanueshëm u shpall edhe spitali Laçit, i cili pritet të shembet dhe të ndërtohet një spital i ri.